Ujësielës kanalizime në durës njofton të gjitha abonentët se gjatitës sësot me pritë të ketë probleme në funizimin me ujë të pishëm në zonën e shërbimit. Të dy stacionet e pompimit janë aktualisht jashtë funksionit për shkak të ndërprerjes e energjis elektrike. Shkak për problemet të mundshme të funizimit me ujë të pishëm është bërë ndërprerja e energjis nga operatori sistemi të trasmetimit për shkak të punimeve që këj fundit ka planifikuar të kryej në linjën e tesionit 110 kV nga ora 08 deri në orën 16 të ditës sësotme. Gjatë kësaj periude kohore, ujësielës kanalizime durës ka menduar që të kryej riparime në rjetin kryesor të funizimit me ujë, me qënë se operatori sistemi të energjisë dërpret energjin elektrike. Ujësielës kanalizime durës kërkon mirë kuptimin e qytetarve për këtë situatë të përkoshme.